pema e goditur nga dy luftrat botërore merë qëmim. Një pem gështenje që mbjetoj si nga bombardimet në luftën e parë botërore, ashtu edhe nga një gjuetie dëshpëruar për druziari gjatë luftës të dytë, është emëruar pema e vitë në Belgjik për shkak të mbjetesës sësaj për balë fatkejsive. Pema dha një është e gjatë 20 metra me një kuror të gjerë 30 metra. Trungu bas ka një perimeter 9.2 metra është një nga dy pëmët që kanë bjetuar të dy luftërave botërore.